zonja deputete, zotri deputet, së pari duhet dënoj me forcën më të madhe qëndrimin antishqiptar të kësaj pseudo-majorance pushtetit cilës qëndron mbi rëmbim në votës, vjedhjen dhe drogën. Qëndrimin e saj ndaj rezolutës për dënimin e genocidit serb në Kosovë. Ky është një qëndrim radh parë njerëzor. Ky është një vasalitet absolut i Edi Rams ndaj Vučićit. Ky është një shkelmim i gjakut të shqiptarëve Tiranë për lirinë kombëtare. Ky është një shkelmim mbi jetët e 1600 fëmijëve, të cilët në një fushat infanticidi ranë për të bërë të pavdekshëm, por që një vasal, një argat, pa moral, pa nder, pa dignitet, pa asgjë, nuk nguron, nuk stepet para gjakut tyre, po me urdhën e padronit e mohon dhe nuk e pranon. Infanticidi është nga format më ekstreme të genocidit, dhe ata janë shpirtra fëmish, ata janë ëndra fëmish, ata janë jetë fëmish, të marra të gjitha vetëm se ishin të etnisë shqiptare. Është e turpshme, ky akt është shnjërzor, është antikomtar, me asnjë lloj qëndrimi, me asnjë lloj rrugaçërie, me asnjë lloj shpërfytyrimi që kreu i juaj bën këtu në platformë, nuk mund të mbuloj këtë qëndrim shnjërzor para të gjithash, pa lere pastaj antikomtar, të diktuar fund e kryer nga Miloševiqi. Tani, do rikthehem pak të çështja e Dick Martit, një mashtrues extraordinaire, del këtu dhe përpiqet të bëhet patriot me këtë rezolut. U rikujtoj shqiptarve Savio, Sali Berisha, me 24 shtator të vitit 2011, në salën më prestigjioze të planetit, salën organizatës Kombeve të Bashkuara, ka denoncuar raportin e Dick Martit, ka denoncuar raportin e Dick Martit, si ato që shkruan në raport, po citoj fjalën time, janë shpifje. Ato që lexova te raporti Carla Del Pontes, më kujtojnë Agatha Christie. Fushata e ngritur është vetëm për të rrësuar vendim në gjykatës ndërkombëtare e cila njohu de facto dhe de jure pavarësinë e Kosovës. Unë nuk i marë të gjithë socialistët një, jo, sepse kjo pastaj do isha i pa drejt, i pa ndershëm. Unë absolutisht njof kontributin e disa prej tyre, por nuk harroj ama, edhe nuk harrojnë. Kur shefat e kësaj partie deklaronin se do vinë rambot e Amerikës për të qiruar Kosovën, tinglojnë këto gjithnjë në veshën e shqiptarve, kur kërkoj që NATO ja të vendose i midis Shqipëris dhe Kosovës, identik atë që kërkon të Miloševiqi. Dhe kur ky, që lejon vetës një gjuhë halapaku, këtu në parlament për opozitën, shiste ikonat vjedhura në Paris, ndërko që në Kosovë vlon të gjaku i trive, derdhe gjaku i trive. E kam dënuar atëherë raport e Dick Martit, e kam dënuar në Këshillën e Europës, e kam dënuar në Parlamentin Europian,
Nuk është e vërtet kur se është votuar raport në Këshillin e Europës. Zotri, nuk votuar raportet, është votuar rezoluta në të cilën nuk ka asnjë fjalë, as për organe, as për krime, as për shpinë e verdhë, as për shpinë e bardhë. Ka kërkesën që hetimi i dhënave nga të raportit Dik Marti të bëhet në Serbi, Kosovë dhe Shqipëri. Shqipëria votoi, pa diskutim, në do ta votonte 100 herë, sepse po të mos ishte votuar, pranonte fajsin, dhe nuk do ishim sot në këtë rezolutë të cilën unë e mbështes, dhe jo e mbështes, por e kam konsideruar të gabuar që në fillim, që ata vetë një rrath parë duhet ta hidhnin Dik Martin në gjykat, pa ditë civile për shpifje. Së dyti, Shqipëria tani me zbardhjen e të vërtetave nga gjykata e Hagës, absolutisht duhet ta hedhë atë, si për familjen Katuci, të cilën e futi në një stres të tmerrshëm, e pa ja shndroi një votën shqiptare në kasapan njerëzish pa qenë kur, në një kohë ku ai është një familje detare, por dhe për emrin e Shqipërisë, që paraqiti një vend në të cilin shkuleshin organe nga kriminelë të shkallës më të lartë, çka u faktuar përfundimisht si një mashtrim dhe gënjeshtër. Dy fjalë kam këtu për zotrit lidhur me qëndrimin e PD-s. Ka një foto këtu nga mitingu i 98, në të cilën kam hedhur sloganin një kom një qëndrim në mbështetjet UÇK-s. Po përveç saj, ka një video këtu është me Ashim Thaçin dhe Jakub Krasniqin kjo video, në selin e PD-s. Vasali Vučićit. Pra, në qovë se Edi Rama, Fatos Klosi, Frederik i Meri, mereshin me aferat Zeza, gjatë asaj lufte, Partia Demokratike dilte në balë, me kërkesën një kom një qëndrim, dhe bëri gjithë shka për pavarësinë e saj, bëri gjithë shka për coptimin e saj. Ky është problemi. Dhe e arrestuat Hashim Thaçin, se e futët në spiral të lojrave të rrezikshme ballkanike, i cili ç'është vërteta kushtoj më shumë se çdo gjë tjetër, e shumë e njohur arrestim në tyre. Ka mbaruar koha, zoti Berisha, ka 50 minuta. Të mbyllet edhe kjo pikë e rendit ditës.